Alo, alo, alo. Ja, alla folk är nära hospital. Hon är på hospital där det står. Që gjithçka të rregullojmë në bashkëpunim të ngushtë me bashkësinë ndërkombëtare dhe do ta rregullojmë. Kemi qenë të interesuar që çdo problem të zgjidhim me të vërtetë, ashtu siç ta kohije, me një disiplinë, me një kulturë. Ne edhe kemi luftuar me kulturë, por edhe do të kthehemi në objektet dhe do të ndërtojmë jetën në një kulturë të mirë fillë qytetare. Jo vetëm qytetare, por demokratike të votuar. Se edhe sërbet duhet të jetojnë në Mitrovicë, ata të cilët nuk kanë bërë krime, ata të cilët nuk kanë vrarë. Ne nuk jemi të interesuar dhe nuk i frymë erës së jetës një nacionale. Duhet të kuptojmë se duhet të jetojnë të gjithë në Kosovë ata që dëshirojnë të jetojnë. Kosovë është e kosovarëve dhe do të jetojnë këtu. Keni besim edhe tash në uheqin tuaj që kanë me ju këthy në institucionet tuaja, në ndërtesa tuaja, në shtepi tuaja dhe do t'ju ndërtojnë edhe shtepit, do t'ju këthejnë e tërë popni që një me të vërtet është prëngu në Shqipëri e Maqedoni, por keni besim sepse duhet të punojmë me të vërtet
hapas hapi në bashkëpunim të ngushtë me bashkësinë ndërkombëtare. Keni besim në bashkësinë ndërkombëtare, keni besim në ohesin tuaj edhe në ushtrinë shtrimtare të Kosovës e qeverisë. Popullata a është e njoftuar që ata vinë në komandë? Është e njoftuar edhe popullata. Yeah, the people, the civilians know that they are coming. What about the Serbians? Do they know that? Ta dinë edhe si shkihet këta. Për serbët nuk e di. They do think pass another way of the bridge and ask. Parlamero. Is he but is he person? A do të thonë na banë shkon bashkë?